Gëzim Qela i njohur ndryshe si baroni i fushkuqës është arestuar këtë të premte në Kosovë. Gjatë kontrolit në shtëpin ku strehoj në një fshat të vitis, policia gjeti dhe sekuestroj një armë zjarë i automatik me 15 fishek. Qela u shpal në kërkim në të të këti viti, me urdhër të spak në kuadrë të operacionit flak në det, nga i cili u arestua edhe shefi komisariatit të kurbinit, Dritan Metaj. Gjukata për korupcionin dhe krimin e organizuar i ka caktuar masën e sigurisë a në burg për veprat penale, trafikimi i narkotikve, kryer në bashkëpunim në kuadur të grupit të strukturuar kriminal dhe kryerja veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Ndajti ka patur edhe një operacion të më përshëm në qërëshort të vitit 2014, kur ju gjetë në banes 18 kg kokainë 150 kg kanabis, 9 armë, 3 snajpera, granata dhe makina të blinduara. Qela u lirua nga gjukata me argumentin se vuante nga një sëmundje rëndë, por më pasa i u arestua se kishte falsifikuar kartelën mjekësore dhe u lana arrest shtëpia. 55 vjeqari ishte shpalur në kërkim dërkombotar edhe nga Interpol Roma, pasi në vitin 2012, autoritetet gjysore italiane e kanë dënuar me 19 vjetë burgim për kryerjene veprave penale, organizatori migrimit ilegal dhe prostitucion.